Ta bëj një pyetje ne? Është pyetje thjesht. Po fitove, do fitosh këtë kutinë. Po. Kush është kafsha që nuk kërcen dot? Elefanti. Bravo, Daci. Tani ke këtë kutinë dhuratë, mund ta marrësh. Çka ka ki mund ta pyes? Po, shifet, më vonë. Faleminderit, mirupafshim. Hajde, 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 hajde. Policia Po, po. Po. Si e? Se ka se kaloni. Ë, po bëjmë një kontroll rutin, kemi informacion që ka një kuti me lëndë narkotike për dalën për kombinat. Ke informacion ku mund të jetë apo jo? Fillojmë pak çantën të ke siklet, bezdi, hape. Avash, avash, ma e vetë. Filloj pak edhe. Këtu, qa vini i qonë? Kujt vjen o xhaxh? O vlla, unë s'merrem fare me këtë, mu mi dhan. Kush ti dha? Merresh me to, pse ke pro? Kush ti dha? Kush ti dha? 3 deri në 5 vjet burg rreziko, 3 deri në 5 vjet burg kape. Kush ti dha? Na tregon kush ata që ti dhanë informacion direkt. Kush ti dha? Zos, mi ka pas bërë rezistencë policisë. Çuna goca. Çuna, a goca i. Hajde gjejmë bashkë. Gjejmë bashkë. Hajde na tregon ku janë. Komisariati, çe, do Jo, të gjejmë me gocat ku janë dhe ato. Vetë çantën, hajde rregullo. Do me rregullu dhe flokët para se të prangat. veni veni sy. Hajde, pa. Veni sy. Nëse do me rri, Krap. mos rri.